Sot do të bëjmë një revizitim, jo të temave që unë kam darë, por një revizitim të Libri Danielit. Sot unë do të lexoj nga kapitulli 6 i Libri Danielit, për të trajtuar temën në titullin Njeriu që ngadhënjeu përballë sfidave të jetës. Sa për ju gjendeni përballë sfidave të ndryshme? Asnjë? Atëherë më lejoni të ngrej të dyja duart për vetë dhe për edhe për ju që për një arsye që unë se di, nuk e ngritë dorën. Kam përshtypjen se çdo njëri nga ne në momente të caktuara të jetës vet ndeshet me sfida, me betejë. Edhe në këto momente ose do të ikësh betejës. Edhe shumë ikin sepse nuk duan të përballen. Shumë ikin sepse kanë frikë të përballen. Shumë ikin sepse nuk njohin potencialin që Zoti ka derdhur në jetën e tyre dhe nuk janë gjendë të administrojnë fuqinë që Zoti ka derdhur tek ata, autoritetin që Zoti u ka dhënë atyre, e kështu duke mos pasur një vetvlerësim lidhur me të qenurin bir i Zotit. Bije Zotit, duke mos njohur autoritetin dhe fuqinë që Perëndia të ka dhënë, që ndërsa ti përballesh me sfidat dhe betejat e jetës në këtë botë, Zoti ka thirrur që ti të jesh më shumë se fitimtar për shkak të atij që të do. Besimtarët largohen sepse nuk kanë këtë konfidencë në thirrjen e Zotit, nuk e kanë të qëndrueshëm elementin identitar në jetën e tyre, nuk njohin autoritetin dhe fuqinë e Zotit. E kështu, në vend që të jenë fitues edhe ngadhënjues në përballje me betejat e jetës, janë humbës dhe humbës jo të vegjël, por humbës të mëdhenj. Por ju e dini, historia përsëritet. Zoti të risjell edhe një herë përballë të njëjtës betejë. Mbase njerëzit kanë ndryshuar herën e dytë, mbase ngjarja disi ndryshon, por në thelb betejë është e njëjta. Është betejë përballë frikës. Është betejë përballë ankthit, është betejë përballë pasigurisë, është betejë përballë shqetësimit, është betejë e madhe që lidhet me mungesën e identitetit, është betejë që lidhet me shumë besimtarë të krishterë të cilët fatkeqësisht nuk kanë përqasjen e duhur të Zotit në jetën e tyre. Për ta Zoti nuk është mjaftueshëm i madh. Por ju e dini që Perëndia i Biblës, krijuesi i universit, i gjërave që duken dhe që nuk duken, është i lartë, është i madhë, madhje shumë herë më i madhë dhe më i lartë se sa ju keni menduar se a i është. A i është i gjithë pushtetëshëm. Jezus i tha, i gjithë autoritetin e qilë dhe në tokë mi janë dhe në mua. Shkoni, dilni, bëni dishepuj. Shume kolajta entuziasmohesht nërsa mendon të bësh një parashtres lidhur me temën që sa po ju thash, njeriu që nga dhënjeu përballë stuhive të jetës. E kush tjetër përveç se Danielit, kapitulli 6. Ja 28 vargjet e para në këtë kapitull. Për gjatë gjithë jetës e Danielit, ne mund të shikojmë dallueshëm, qartë, shumë element në jetën e ti që ju vetëm na bëjnë të mendojmë, por zgjojnë tek ne dëshirën që ne ti kemi këto element. Elemente si përkushtimit i pa precedent. Një përkushtim i pa kompromis. Ai nuk bëri kompromis me asgjë përkundrejt përkushtimit. Një dashuri e jashtëzakonshme për Zotin. Për fjalën e tij, për praninë e tij, për praninë e Zotit në jetën e vet. Një guxim që i buronte nga Perëndia në përballje me dekretet e mbretërve. Mbretërve më të mëdhej të botës së kohës, po flasim për perandorin më të madhe që ishte Babilonia. Danieli qëndroi përballë sfidave të jetës me guxim. Ai nuk u përkul, ai nuk u tërhoq, ai nuk pa përgjetur rrugën e kompromisit. Por sot unë dua që të nënvizojmë një element, pa të cilin është e pamundur që ti shërbesh Zotit. Pa të cilin është e pamundur që ti jesh fitimtar në mes të betejave dhe sfidave të jetës sënde. Dhe ky element është besnikëria. Amen. Është një fjalë e cila këto vite përdoret gjithnjë më rrall. Në rastet kur e dëgjojmë, a dini se kur e ndeshim? Në diskutime mbi divorcin, mbi tradhtin, virtyti i besnikërisë mungon në martesë, mungon në biznes,
në marrëdhënie ndërnjerëzore, mungon politik, mungon pothuaj në çdo marrëdhënie, në çdo raport. Nëse besnikëria do të ishte e pranishme, bota ajo nuk do të ishte kjo që është sot. Problemi është se besnikëria, ju duhet ta dini, nuk u thon e vetme. Ajo i bën shoqëri dashurisë së vërtet dhe integritetit. Pra nuk mund themi kemi një person besnik dhe të padashur. Për shkak se ti do, madje deri në flijim, ti je besnik, ti qëndron deri në fund, ka personit që ti do. Për shkak se ti je një njeri i ndershëm, je një njeri me integritet, fjala ka peshë për ty, ti je një person besnik. Pra besnikëria nuk ulet në tryez me pragmatizmin, nuk ulet në tavolin me hipokrizin. Tregojt një histori, shekuj më parë, mbreti i rrept, i ashpër, mbreti Tiran, i Sirakuzës, kishë dënuar me vdekje në giotin një burr me emrin Damon, e kam thënë një herë më parë. Shumë interesante. Disa ditë për para ekzekutimit, mbreti i dha leje këti njeriu, që të shkonte dhe takoj për herë të fundit, për para vrasjes, me gruan dhe fëmijët e ti. Me kushtin që nësa i nuk thej, mbreti do të vriste me prerë koke në giotin, mikun e ti, shokun e ti të ngusht të burgut me emrin Pintas, i cilin mbaj i lidhur dhe i burgosur në qeli. Ndërsa dita ekzekutimit u afrua, njëri që kishte marrë liri me kusht për të kthyer, për të takuar me familjen para ekzekutimit vetë, nuk po dukej se po vinte. Dhe përgatitet shoku i tij në burg, Pintasi, i cili duhet merrte mbi vete ekzekutimin e shokut vet. Kjo ishte marrveshje pra. Sa i marr që i e treguar, i thot mbreti i Sirakuzës Pintasit, vure garanci jetën tënde për mikun tënd të ngushtë. Pintasi i përgjigjet dhe i thot miku im është njeri i besës, është besnik dhe do të bëj gjithçka që të kthehet. Por sidoqoftë unë po shpresoj dhe po lutem që ai të mos kthehet. Unë jam i nderuar të vdes në vendin e tij. Mbreti i Tiranës, Sirakuzës nuk e kishte menduar ndonjëherë që mund të ekzistonte një marrëdhënie e tillë mes miq, besimi i njërit që tjetri do të vinte në momentin e fundit dhe dashuria e tij për mikun e vet që shpresonte që ai të mos vinte në të njëjtën kohë. Dita e ekzekutimit vjen shpejt. Mirë po Damoni, që kishte marrë bilet dalje leje, nuk ishte kthyer akoma. Pintasi qëndronte pranë giotinës përpara gjithë popullit në praninë të mbretit. Aty përpara të gjithëve, Pintasi foli që ishte i kënaqur dhe i nderuar të jepte jetën e tij si një flisë zëvendësuese për mikun e vet. Mirë po, në momentin përpara se të kryej ekzekutimi, duke që diku nga fundi i turmës njerëzit po lviznin, ishte Damoni që kishte ardhur, po hynte përmes turmës dhe po shkonte drejt giotinës. Aty pranë në karriken, poltronin madhështor ishte ulur mbreti me obortarët e vet. Momentin për para ekzekutimit miku i tij ai vjen dhe dorëzohet, vjen tek mbreti. Mbreti ishte kaq i manitur nga kjo skenë, e cila për të në sytë e tij ishte një skenë besnikërie e rrallë, saqë vendosi t'i fali jetën të dyve. Për shkak se u përballa me një model besnikërie që s'e kam parë ndonjëherë në jetë. Do t'ju jap lirinë të dyve, i thot mbreti. Predikuesi i famshëm Charles Spurgeon thot, kapiteni i shpëtimit ton, që është Krishti, nuk po kërkon të marrë në shërbimin e tij mercenar, pra njerëz me pagesë, rrogtar, as ushtar për të kryer shërbimin 6 mujor. Ai nuk lëshon dokumentin e lirimit nga shërbimi derisa misioni
të mbaroj, fitoria të merret dhe kurora të jepet atyre të cilët qëndrojnë besnik së bashku me të deri në vdekje. Këto janë kushtet, thot Spurgeon, për të hyrë në shërbimin e Krishtit. Pse është besnikëria ndaj Zotit pjesa më e rëndësishme e jetës një besimtari? Keni menduar ndonjëherë? Pa besnikërinë nuk mund të ekzistojë koncepti i jetës krishterë. Krishterimi bazohet fillimisht së pari në besimin që Zoti është dhe më pas se nëpërmjet Krishtit ne mund të falemi dhe të shpëtohemi. Besnikëria jonë është angazhimi për të qenë të lidhur me të vetmin Zot që është i vërtet suprem dhe të mund të mbajmë angazhimin tonë, përkushtimin tonë ndaj Tij. A keni menduar ndonjëherë që dy urdhrimet e para që Zoti jep njerëzve në listën prej 10 urdhrimesh kanë të bëjnë drejt për drejt me besnikërinë tonë ndaj Zotit? Çfarë thot Zoti? Nuk do të kesh perëndi të tjerë përveç meje. Nuk do të bësh për vete një idhull në formën e asgjëje në qiell lart, në tokë poshtë ose tek ujërat nën tokë. Nuk do të përkulesh përpara tyre dhe nuk do t'i adhurosh, sepse unë, Zoti Perëndia yt, jam një perëndi xheloz. Këto janë fjalë të dhëna drejt për drejt nga Zoti. Kujt? Mojsiu dhe të gjithë njerëzve në të gjitha kohrat. Tani, Zoti kërkon të ketë një marrëdhënie beslidhjeje me popullin e vetë. Ai deklaron se nuk do të toleroj pabesin, konkurencën, me asgjë tjetër. Një idhull mund të jetë në formën e çdo gjëje që ju mund ta vendosni në përparësi më të lartë se sa Zoti në jetën tuaj. Kjo përfshin dhe imazhet e rremet adhurimit ose të vendosjes së ndonjë gjëje në jetën tonë që ka hapësi ndaj Zotit. Për disa besimtarë, ndoshta aspekti më i dobishëm i besnikërisë ndaj Zotit do të përfshi faktin se besimtari nuk do të vuajë gjykimin e Zotit. Deri në ditën tonë gjykimit, besnikëria mbart shumë përfitime të tjera, ndërsa ende jemi këtu në tokë. Ne gëzohemi shumë faktit që atë ditë, ditën e fundit, Zoti do të na shpërblejë ne besnikët, duke thënë, sa do donim ta dëgjonim, të lumt shërbëtor i mirë dhe besnik. E edhe hyrë në gëzimin e atit tonë. Kjo deklarat, çfarë zbulon? Kjo zbulon që ti je i falur, ti je fitimtar, e edhe hyrë brenda mbretërisë së Zotit. Nuk ka kurfar dënimi për ty, sepse dënimi që ti meritoje mori Krishti mbi trupin e vetë, 2000 vjet më parë, në kryq. Dhe ne besojmë që besnikëria jonë vlen vetëm për atë dimension, kur ne do të takohemi me Zotin lart në qiell. Por edhe këtu në tokë, shkrimi i shenjtë thotë që ka jashtëzakonisht shumë pafund bekime që vijnë në raport ndaj kujt? Besnikërisë së besimtarit. Psalmi 37 vargu 28 thotë sepse Zoti i do të drejtët dhe nuk do t'i braktisë besnikët e Tij. Fjalët e urta 3:12, biri mos harro mësimet e mia, përmbaj në zemrën tënde urdhrimet e mia, sepse ato do të zgjasin jetën tënde për shumë vite dhe do të sjellin begati. Pra, së pari, Zoti nuk i braktis besnikët, pra i do të qëndrojë me ta edhe në mes zjarrit, edhe në mes të ujit, edhe në mes të shqetësimeve, dhe në mes të betejave. Këtë ne shohim në jetën e Danielit dhe shokëve të tij. Por gjithashtu, pra ata që janë besnik ndaj fjalës Zotit, besnik ndaj dashurisë së Zotit, Zoti premton çfarë? Jetë të gjatë, jetë me bollok, jetë me bekime. Fjalët e urta 16:67, me anë të dashurisë dhe besnikërisë mëkati shlyhet. Me frikën e Zotit njeriu shmang të keqen. Kur rrugët e një njeriu i pëlqejnë Zotit, ai bën që edhe armiqtë e tij të jetojnë në paqe me të. A shikoni se çfarë bekim është më dha? Mbart besnikëria juaj ndaj Zotit dhe për udhëtimin tuaj jetësor. Zoti do të jetë në anën tuaj. Gjithkohës, gjithmonë. Madje dhe armiqtë tuaj do të kërkojnë të bëjnë paqe me ju, thot Bibla.
për shkak të favorit që Zoti ka derdhur në jetën tuaj. Fjalët e urta 28:20. Njeriu besnik do të bekohet shumë. A mund thoni besnikët do të bekohen shumë? Unë do të bekohem shumë. Por ai që dëshiron të pasurohet nuk do të mbetet pa u ndëshkuar. Në fund, zbulesa 2:10, mos keni frikë nga ato gjëra që do të vuani, në të vërtetë djalli do të jetë disa për jush në burg, që të sprovoheni dhe të keni mundim 10 ditë, ji besnik deri në vdekje, dhe unë do të të japë kurorën e jetës. Deri në fund, apeli, kërkesa e Zotit ndaj të vetëve është të jemi besnik. Hera e parë që ne takojmë Danielin, është kur ai është një djalë i ri, krejt adoleshent. Është marrë robë në Babiloni së bashku me qindra e mira djemë të tjerë hebrejnë. Ai së bashku me tre shokët e tij hebrejnë të vegjël, hynë në mbretërinë e Babilonisë. Por keni parasysh, nuk futën në një burg, por futën në një pallat. Jeta e tyre nuk ishte jeta e një skllavi të rëndom, ata ishin thirrur që të jetonin në mes të dijes, të pasuris, të luksit dhe të pushtetit Babilonas. Nuk kam nërmën të bëj edhe një ripërsëritje se çfarë ishte Babilonia në kohën dhe në botën antikitetit. Por kujtonim, që në fillim, që në hyrje, që në hapjen e parë të librit, që tek parashtresa e parë, në kapitullin e parë, Danieli kërkon eunuku të mbretit, që ai të ruaj jetën e tij të pastër për Zotin e tij. Pavarësisht se Danieli kishte hyrë në shërbimin e një mbreti pagan, ai e dinte se cili ishte mbreti i vërtet të cilit ai shërbente. Mbreti i vërtet ishte krijuesi i universit, Zoti i gjithpushtetshëm. Ai ishte mbreti im, unë jam shërbëtori i tij. Pra që në fillim e takojmë Danielin si djalosh, adoleshent, që atëherë ai nisi shërbej Zotin me besnikëri dhe mban qëndrimin e tij për atë që ishte drejt. E takojmë përsëri disa vite më vonë, në kapitullin e dytë, kur si i ri ai thirret të interpretojë një ëndër mbretit Nebukadnezar, për cilin bëm rreth dy tema në kishën tonë. Përsëri ne e shohim Danielin thjesht duke shërbyer Zotit dhe duke qenë besnik. Në kapitullin e 4 të librit Danielit shfaqet si një burr në moshë të mesme, mbase dikut në fund të 40-tave, fillimi i 50-tave. Ai thirrë sërish të interpretojë një ëndër mbretit të shqetësuar. Edhe një herë tjetër Danieli gjendet në vendin e besnikërisë. Ky njeri administronte dhurata që askush tjetër nuk i kishte në mbretërinë e Babilonisë. Interpretimin e ëndrave, interpretimin e vegjimeve. Ëndrat e tij ishin kaq profetike sa që jo vetëm studiohen në Bibël, por edhe në libra të tjerë të feve të tjera. Danieli si person, edhe profecitë e tij dhe ëndrat e tij. Në kapitullin e 5 më vonë, shikojmë Danielin sërish që vijon të mbetet besnik. Mandim në disyre kapitullëve, ne shikojmë që mbretrit ndrohen, kultura nisë të ndryshon, shoqëria nisë të ndryshon rreth ti, mosha e ti ndryshon, a i nuk është më djali i ri adoleshent, kohë ka kaluar në lumin e jetës, në jetën e Danielit. Por Danieli ka mbetur po ai besnik. Besnikëria në jetën e tij ishte e pa ndryshueshme. Sot, unë dëshiroj t'ju prezantoj një Daniel, i cili është diku nga fundi i 70-tave, në fillim të 80-tave në jetën e tij. Ai ka qenë në Babiloni rreth 70 vjet. Megjithatë, ai nuk është mangur nga rruga që filloi si i ri, nga rruga e besnikërisë dhe përkushtimit ndaj Zotit. Ai ende vijon të shërbej Zotit me përkushtim dhe me besnikëri. Amen. A jeni gati të lexojmë nga libri i Danielit kapitulli 6? Le të lexojmë nga vargu i parë në kapitullin e 6 në librin e Danielit. I pëlqeu darit
Pra tani kemi të bëjmë me një mbret tjetër, jo më me Nebukadnezarin, po është mbreti Dar. Të vendos mbi mbretërin 120 satrap të cilët ishin në krye të gjithë mbretërisë dhe mbi ta kishte 3 prefekt. Nga të cilët njëri ishte Danieli, të cilëve këta satrap duhet të jepnin llogari me qëllim që mbreti të mos posonte asnjë dëm. Vargu 3. Danieli shkëlqente mbi prefektët dhe satrapët e tjerë, sepse ai kishte një frymë më të lartë. Një përkthim tjetër thotë një frymë më të shkëlqyeshme. Dhe mbreti mendonte ta vendoste mbi tërë mbretërinë. Këtu nis konflikti tani. Atëherë prefektët dhe satrapët kërkuan të gjenin një pretekst kundër Danielit lidhur me administrimin e mbretërisë, por nuk mundon të gjenin asnjë pretekst apo korruptim, sepse ai ishte besnik dhe nuk mundon të gjenin tek ai asnjë gabim apo korruptim. Shikoni që në këtë rast rivalët e Danielit, njerëzit që donin të kishin ata pozitën e Danielit në mbretëri, ata të cilët ndiheshin të vegjël dhe ishin xheloz ndaj Danielit, tani kishin nisur të investigonin jetën e Danielit. Nuk është një problem i madh, thanë ata. Do ta bëjmë Danielin siç kemi mësuar prindrit tan, dhe kushdo e bën me dikë tjetër që kërkon ta rrëzojë. Le të shikojmë dhe të gjejmë gabimet në jetën e Danielit. Le të shikojmë mos ka korrupsion në jetën e Danielit. Le të shikojmë dhe të hulumtojmë jetën e tij private, sepse mbase në botën e tij private ai nuk është njëri, nuk është një njëti person që shfaqet në botën publike. Mbase ka mëkate të fshehura në jetën e Danielit që ne nuk i dimë, por ne duhet t'i zbulojmë. Dhe Bibla na tregon që pasi këta nisën të kërkonin, të investigonin, dhe unë po ju tregoj që këta ishin njerëz me autoritet. Ishin njerëz në pushtet. Është sikur një personazh i cili punon dhe drejton një entourazh të tërë. Nisë e investigon për gjetur gabime, për gjetur të meta, për gjetur mëkat, për gjetur errësirë, për gjetur një hallk e cila është gati për të kputur një jetën e Danielit, por askush tjetër nuk e sheh, askush tjetër nuk e di. Këta nisin punën e tyre, mbase prej muajsh. Takohen prapë me njëri tjetrin, dhe në përpjekjen e tyre për komplotin e parë, rezulton që ishin të pa suksesshëm, sepse nuk gjenë tek Danieli asgjë. Ata punësuan me shumë mundësi dhe kryetarin e shërbimit informacionit. Ata nisën të punësonin dhe detektiv privat, që të gërmonin dhe të kërkonin jetën e Danielit. Me shumë mundësi morën dhe telefonin celular dhe hynë në akauntin e tij të Instagramit, të Facebookut, të Twitterit, e ku e diun çfarë ka tjetër, domethënë për ty dhe për gjet. Por nuk gjetën asgjë. Aty kishte vetëm vargje nga Bibla, vetëm predikime, vetëm dashuri për Perëndin, vetëm adhurim ndaj Zotit. Njeriu i vetëm me një integritet të pakompromentueshëm që jetonte në mbretërinë e Babilonisë, qëndronte përballë tyre i pamposhtur. Çfarë tha Jezusi? Djalli nuk gjen asgjë tek unë që të mund të më rrëzoj, që mund të më hedh. Danieli jetoi një jetë me integritet shpirtëror dhe moral deri në nivelin që të 120 satrapët dhe 3 prefektët që ishin mbi ta nuk gjetën asgjë në jetën e tij. Atëherë, për shkak se komploti i tyre i parë rezultoi i pasuksesshëm, than, ndërsa kemi investiguar jetën e këtij njeriu, kemi parë që ky njeri lutej. Pika e fortë e këtij njeriu është lutja. Si të godasim pikën e tij të fortë? A e dini që e dini që personat cilë kanë shkruar kurikulën e artit të komunikimit publik dhe në debatin publik me shumë mundësi kanë lexuar librin e Danielit në fillim fare, sepse një nga elementet në debatin publik është të zbulosh pikat e forta të kundërshtarit
dhe t'i godasësh pikat e fortat kundërshtarit. Pika më e fort në jetën e Danilit që ishte në dimensionin e dukshëm, ishte jeta e ti me Zotin, lutja e ti. Ne dim që Danili nuk do të bëj kompromis me jetën e ti të lutjes, ne dim që ky hebre, gjatë gjithë jetës si nuk ishi për ullur asnjë idhulli, asnjë zoti tjetër pagan, dhe dim që nuk do t'a bëj më kur një jetën e ti, një vepër të tillë. Si rjedhoj, të përdorim të pikë të fort që ky ka një jetën e vetë, për ta rëzuar, për ta hedhur, të përdorim të shenjën për të rëzuar shërptorin e Zotit. Nxjerr një dekret në bashkëpunim me mbretin i cili në këtë rast, mbreti Dar, nuk ishte ngjitur dhe kuptonte asgjë se cila ishte loja dhe pse po thurreshin këto, po ndërtohej një ligj i kësaj natyre dhe cilat ishin intrigat nga pas. Shumë interesante të shikosh se çfarë ndodh në jetën dhe në botën e Danielit. Në shkruajt një dekret nga mbreti Dar, që në 30 ditë, nëse një person përullet për para një zotit tjetër veç kujt, veç mbretit, atëra i do dënohet me vdekje. Tani, nuk është e vështirë fare për ta kuptuar që në këtë rast, të gjithë këta burra të cilët kishin ndërtuar këtë komplot, unë djen të sukseshëm, sepse kur Danieli mësoj që dokumenti që në shkruar hyri në shpinë e vetë, thot Biblia, pastaj në dhomën e ti të sipërme me dritarë dhe saj të hapura në drejtim të Jeruzalemit, tre herë në ditë gjunzoj, lutej dhe falendron dhe përëndin e ti si që bënte zakonisht më parë. Tre herë në ditë, takim lutje me Zotin. Duke që në kishën tonë, jemi gojën brava. Në dimensionin e lutjeve të bashkuara. Është interesante, historia vjen me pjesën tjetër. E marrin Danielin e përballin me dekretin, cilin e njihte shumë mirë, sepse ishte personi më i afër që punonte pranë mbretit. Danieli as pak nuk u përpoq që ta manipulonte, as pak nuk u përpoq që t'i ikte dhe të gjente një rrugë tjetër, kalimi, para ju përballë denjësisht si një burr i vërtet, me pasojat e kujt? Jo pasojat e mëkatit të ti, po me pasojat e zgjedhjes së ti për qëndruar i shenjt dhe i drejt dhe për qëndrit në mes të botës së korruptuar në cilin ai jetoi. A e dini që mëkati ka pasoja, të jetosh një jetë më mëkat ka pasoja, dhe pasojat nuk janë të vogla, janë të mëdha. Por edhe të jetosh në dritë, të jetosh në shenjë të ri, të kërkosh të lartësosh të nderosh Zotin, të bësh së pari vullnetin e ti në jetën tënde, ka jo pak pasoja. Shikoni jetën e Danielit. Lexoni kapitullin e 11 të librin e Hebrejve, dhe do të shikoni se si heronjt e besimit, të cilët u martirizuan për shkak se nuk bën kompromis me rrugët e kësaj bote dhe nuk devijuan nga besimi i tyre, i kushtoi atyre jetën. Tani, në këtë kapitull që ne lexuam pjesërisht, mbreti Dar i lejon hebrejt së pari që të kthehen në Izrael për të rindërtuar tempullin e tyre. Megjithatë, shumica e mërguarve zgjedhin që të qëndrojnë në Babiloni, duke u përshtatur me zakonet e jetës babilonase, stilin e tyre të jetuarit, kulturën e tyre, ata ishin asimiluar në mënyrë krejt graduale. Brenda një brezi, asimilimi kishte ndodhur mes mirash. Pas gjithë atyre viteve të ndikuar nga populli i Zotit, Babilonia kishte mbetur e pandryshuar. Lexojmë librin e Danielit dhe shikojmë impaktin e këtij njeriu që ka një jetën tonë, historia, dëshmia, libri i tij, profecitë e tij, jo vetëm një jetën tonë, por një jetën e dhe historinë botërore, por shikojmë që impakti i tij kishte lidhje direkte me mbretin e Babilonisë dhe me njerëzit që ishin rreth tij. Por nëse studiojmë dhe kërkojmë të gjejmë një lëvizje shpirtërore në Babiloni gjatë kohës që jetoi Danieli, nuk e gjejmë. Pra në kohën që Danieli jetoi si njëri i përkushtuar, njeriu që i dha Zoti gjithçka, në Babiloni nuk kemi njërin gjallje.
Nuk kemi një rizim frymor. Pas gjithë tyre viteve, Babilonosi kishin mbetur të njëjtë të pandryshuar, sundimtarët kanë ndryshuar, por Babilonosit janë të njëjtët njerëz, i dhujtar dhe të korruptuar. Duke se gjithë besnikëria e Danielit ndaj Zotit ishte të tërhiqte xhelozinë e bashk moshatarve, kolegëve të tij, urrëtitjen e të papërndishmëve, komplote kundër jetës së tij dhe një dënim me vdekje në gropën e luanëve. Por gjithë pavarësisht me gjithë këtë, Danieli nuk u ndal, ai vazhdoi. Ai mbeti besnik pavarësisht ndryshimeve që ndodhin vazhdueshëm në jetën e tij. Tek pjesa që lexuam, Danieli hidhet më pas në gropën e luanëve, dënohet me vdekje sepse nuk ka bërë asgjë më shumë vetëse i ka qëndruar Zotit besnik. Ndërsa Danieli përballet me një dënim të tmerrshëm. Absurd. Ai u mbajt fort pas asaj që e bëri atë njëri të madh. Danieli e ruajti besimin. Danieli qëndroi besnik deri në fund. Dy tre gjëra lidhur me karakterin e Danielit. 120 prijes u caktuan nga mbreti Dar. Këta njerëz ndihmuan që Dari dhe mbretëria e tij të mbroheshin nga vjedhjet, nga evazioni fiskal, nga revoltat e grupeve brenda mbretërisë, por me sa duhet këta burra sundonin me një provincë të caktuar të mbretërisë. Babilonia kishte 120 provinca të ndryshme. Dhe mbi secilën prej tyre u caktua një administrator. Mbi këta 120 burra ishin tre kryetarë. Dhe mbi këta të tre ishte Danieli. Dhe mbi Danielin ishte perandori i madh, mbreti i Babilonisë. Ajo që është kaq e mahnitshme është fakti që Danieli është sklav. Ai vjen në Babiloni si i ri. Merret nga shtëpia e prindërve të vet në robëri. Stërvitet në rrugët e oborrit Babilonas. Ishte besnik dhe besnikëria e tij ishte pa kompromis ndaj Zotit dhe Zoti për këtë e bekoi, e lartësoi, e vendosi në një pozitë goxha të lartë në kohën e Nebukadnezarit, tani është në një pozitë shumë të lartë, më të lartën në kohën e mbretit Dar. 70 vite besnikërie, 70 vite promovimi, por në të njëjtën kohë 70 vite sfidash edhe betejash. 70 vite kurthesh, 70 vite përballjesh me xhelozin. Gjithmonë Zoti do ta nderoj shërbëtorin besnik. Mund të qelloj që mund mos përjetoni promovim dhe sukses në sytë e njerëzve. Por e dini, Zoti gjithmonë sheh çfarë ju bëni dhe si përpiqeni ta nderoni atë në jetën tuaj. Ju dini që Zoti mban shënim. Përderisa Jezusi i thotë, do t'im një logari për çdo fjalë që ka dal nga goja juaj. Sundimtarët e tjerë të mbretërisë ishin xheloz dhe donin ta shkatronin Danielin. Në fund fundit ai ishte një hebre, edhe një sklav. Ata ishin Babilonas. Ata nuk duhet përkuleshin përpara njerëzve si Danieli. Kështu ata luajtën me kotsin dhe pas zhuarsin e mbretit. Vargje 6 dhe 9 tregojnë se si ata krijojnë një plan për ta shtyrë mbretin Dar që të dekretonte një ligj që askush nuk mund t'i lutej ndonjë zoti apo të kërkonte ndonjë personi t'i kërkonte lutje për 30 ditë me radhë. Mbretit i pëlqen ideja. Nuk mendon më thellë. Ai e donte Danielin. E vendos në qendër të mendimeve të veta idenë dhe në shkruan dekretin. Po unë besoj që Dari këtu ushqen krenarinë vetë. Problemi Danielit ishte se ai ishte besnik ndaj Zotit dhe jo besimtarët e urrenin për këtë. Besnikëria që ai kishte ndaj Zotit i kishte dhënë Danielit favor në sytë e Zotit dhe favor në sytë e njerëzve.
që në fillim të kapitullit 6, shikojmë se si fryma që ai kishte, ishte një frymë më e lartë, shkëlqimi i tij ishte më i madh, dituria e tij ishte më e epërme se të gjithë të tjerëve. Pra, Danieli kishte atë çka të gjithë të tjerët nuk kishin, dhe nuk mund ta duronin Danielin për shkak të kësaj. Tani, secili prej tyre ishte prijës në provincën e vetë. Por e keni parasysh, kjo është natyra njerëzore. Në vend që të shohësh, të kënaqesh dhe të gëzohesh me atë që ti ke, dhe ato dhuratat mrekullueshme që Zoti ka dhënë në botën frymore, apo në botën intelektuale, apo dhe në botën materiale, ti shikon dhuratat që personat të tjerë kanë, dhe thua, oh, pse se kam unë këtë që ka ai, e nis xhelozohesh edhe fillon të bësh rival në zemrën tënde me personin tjetër. Danieli ishte pasqyra e vetme ku ata mund të shihenin, mund të shiheshin, por ata nuk doni të shiheshin, madje doni të thyenin këtë pasqyrë, Danielin, sepse çdo herë që ishin parë tek ai, ndiheshin të shëmtuar. Dikush tha, të liqt kanë frikë nga njerëzit e mirë, sepse të mirët janë një qortim i vazhdushëm për ndërgjegjen e tyre. Kështu ata hartojnë një plan për ta hequr qafe Danielin. Ju gjithashtu mund ta dini se nëse do të jetoni për Zotin, disa njerëzve përreth jush nuk do t'i pëlqej. Madje do keni njerëz që do të jenë plot smir, plot xhelozi, do kërkojnë të investigojnë jetën tuaj në mënyrë që të gjejnë diçka të papërshtatshme, të pashenjtë, të korruptuar, apo në mos përputhje me kredon tënde të besimit. Diçka në jetën tënde private, në arkivën e së shkuarës, që ata ta nxjerrin dhe ta përdorin në tashme në mënyrë që të rrëzojnë. Kjo është ajo çfarë ndodh me Danielin. Ata që nuk e njohin Zotin, gjithmonë do të kërkojnë mënyra për të sulmuar besnikërinë, shenjtërinë, admirimin, përkushtimin që një bir apo bie e Zotit ka ndaj Zotit. Kështu tha Krishti se do të ishte. Mos mendoni se unë erdha për t'ju sjell paqen mbi tokë. Nuk erdha të dërgoj paqen, por shpatën. Sepse erdha të ndaj një burr nga babai i tij, bie nga nëna e saj, vjerr nga nusja. Dhe armiqtë e njeriu do të jenë ata të shtëpisë së tij. Kjo profeci u përmbush në jetën e Krishtit. Shkrimi thotë që ai erdhi tek të vetët dhe të vetët nuk e pranuan. Është dhimbje, dhimbje më sa më ska. Se ti del edhe predikon, edhe dëgjon dikë që flet nga ana jote e majt apo e djathtë, edhe ty të vinë fjalët. Ky po na flet ne. Po ky ka konflikt të vazhdueshëm me njerëzit e tij, me familjarët e vet. Apostulli Paul na paralajmëron gjithashtu se besimtarët do të përjetonin përndjekje. Të gjithë ata që do të jetojnë me perëndishmëri, thot Paul i drejtuar Timoteut në letrën e tij, do të takohen me përsekutimin, me përndjekjen. Tani, lërni njerëzit bëjnë çfarë të duan. Le të na urrejnë, të na luftojnë dhe të përpiqen që të na e mbyllin gojën. E ne të heshtim. Lërni ata, mos u merrni me njerëzit. Pavarësisht se çfarë ata bëjnë, ne duhet vendosim në zemrën tonë, siç bëri Danieli, që të jemi besnik. Shka që thjesht. Po nuk është aq e thjeshtë. Nuk është aq e thjeshtë kur familja hyn diku aty në mes. Nuk është aq e thjeshtë kur njerëzit me cilët ti presupozohet se e thirrur të ndash njëta vlera kërkojnë të të rrëzojnë. Nuk është aq e thjeshtë. Mbase ju nuk e keni idenë se për çfarë unë po flas. Danieli ishte i pastër. I pastër, a mund thoni i pastër? Pse nuk e dëgjojmë këtë fjalë të përdoret për dimensionin shpirtëror të jetës edhe të njerëzit? Ai është njëri i pastër. Kam kohë që nuk e dëgjoj këtë term. Edhe në diskutimet publike, edhe në komunikimin që bëjmë me njerëzit, ka disa fjalë dhe nocione që po fshihen nga komunikimi ynë, po na rrëmbehen. Bibla na thotë se
Mbreti Dar e provoi Danielin sepse zotëronte një frymë të lartë ose një frymë të shkëlqyer. Fjala i shkëlqyer do thot i shquar, i ditur. Dituria që zotëronte Danieli ishte e pa dëgjuar ndonjë nga dietarët e Babilonas. Ai ka një frymë brenda ti që e dallon atë nga të gjithë të tjerët që jetojnë në kohën e ti. Për te i kësaj, kur presidentet e tjerë të mbretris doni të gjenin një mangësi, një defekt, një njollë në jetën e Danielit që të mund të asulmonin, ata nuk mund gjenin asgjë të keqe në jetën e ti. Asgjë. Nuk ishte skelete në dollapin e Danielit. Nuk ishte kufoma të vdekurish në dollapin e Danielit. Nuk ishte historira të tipit romancat e mbretit David në jetën e Danielit. Nëse ka dy personazhe në Bibël përveç Krishtit, Zotit ton, që nuk i përmendet asnjë njollë, asnjë defekt, asnjë mëkat në jetën e tyre, janë dy. Është Jozefi edhe Danieli. Danieli ishte një libër i hapur. Kushdo mund shikonte. Dikush do thot, shif e shkruj. Danieli ishte besnik, pat meta. Kjo ishte dëshmia e tij mes të humburve në Babiloni. Ata nuk mund gjenin asgjë të keqe në jetën e këtij burri në ditët tona, një nga problemet e mëdha, jo në botën pagane, por në komunitetin e besimit, është problemi me mëkatin e fshehur ose jetën e dyfisht. Mëkati i fshehur në tokë, tha dikush disa dekada më parë, është skandal i hapur lart një qiell. Por ne mendojmë që mëkati i fshehur këtu në tokë është i fshehur dhe do të mbetet i fshehur dhe do të qëndrojë groposur dhe i mbuluar nga dheu i harresës për shekuj të tërë. Por në fakt, realiteti nuk është ky. Tregoj një histori interesante për të qeshur. Një komedian britanik i cili shkrua një letër me këtë përmbajtje 6 anëtarëve të parlamentit anglez disa dekada më parë. Largohuni, u zbuluam. Kaq, largoni, u zbuluam, dy fjalë. E vendos letrën brenda një zarfi dhe ja çon me postë në shtëpi. Ishte e shtunë. Ditën e hënë, të gjashtë ata mungonin në parlament. Ishin larguar, sepse mendonin që ishin zbuluar. Kompleksi i fajit, një jetë dhe njerëzve është një tragedi e madhe. A dini që kur këta njerëz nuk gjenën do të një mëkat, një faj, një shkelje, një njollë, një jetën sekrete të Danielit që të mund të shfrytëzonin më pas, vargu 5 nga tregon që vetëm e mundësi që kishin ishte të përpikeshin të gjeni një mënyrë për ta përdorur kë, shenjtërinë e Danielit, pikën më të fortë Danielit, besnikërinë e ti si një lak për ta varur në litar. Kjo ishte ajo në cilën ata mbështeteshin dhe nuk u zhgënjyen. Para se të vazhdojmë, le ndalemi për t'i përveres këtë pyetje. Po më dhuroj pak, se e kam shkruar pak të fort. A ka diçka që fshihet njëtën tënde? Unë këtë pyetje drejtoj vetes time, sa herë që dalë për para Zotit. A ka diçka që fshihet njëtën time, o Zot? Nëse po, të lutem ma trego, sepse unë nuk e di. Por nëse ka diçka në jetën time, o Zotë, unë dua ta rrëfej tani për para Teje. Pra, nëse ka diçka të fshehur në jetën tënde, për cilën ty të vjen turp, ta nxjerrësh në publik, ta komunikosh në publik, sepse kjo do të shkatërronte reputacionin tënd, atëherë sille për para Zotit. Ai është aty yt, ai të do, ai e di gjithsesi. Por nëse ti mëkatin tënd në botën e fshet, në botën e padukshme, në jetën tënde private, ti nuk e rrëfen, ai do të qëndrojë aty si një kalaj e fuqishme për të marrë kontroll dhe për të të sunduar ty në jetën tënde. Nëse çdo sekret do të vijë në shesh, do të ruheshin gjërat
e tyre atje. Pra, imaginon, qëse se cilin nga ne do të qonde një sekret në qendrën e qytetit Tiranës, dhe do të vinë një moment që do të publikoheshin, a do të bënte që të ndihesh i turpëruar? Nëse çdo sekret do të vi për para Zotit, shkrimi shenjë thot, Perëndia na pastron, Perëndia na fal, dhe a dini çfarë? Na jep forcën që mos rrëzohemi dhe mos bijem tek i njëjti vend, tek i njëjti mëkat sërish. A ka gjëra në jetën tuaj që do t'ju turpëronin? A ka gjëra në familjen tuaj që do t'ju turpëronin? Rrëtheni për para Zotit. A ka gjëra që do t'cilin turp mbi Kishën, mbi Ungjillin, mbi Zotin Krisht dhe atin ton qelor? Këto e në gjëra cilën e do t'i silim konsiderat, do t'i mendojmë, do t'i trajtojmë për para Zotit në lutje. Nëse ka mëkate, mendime, problemet shërua në zemrë, ato duhet nxirën për para Zotit dhe duhet të trajtohen si pas mënyrës së ti. Po t'i rrëfej mëkate tona, thot shkrimi shenjë, Perëndia është besnik dhe i drejt, të na pastrojnë nga çdo mëkate dhe të na falë çdo paullësi. Danieli ishte njeriu i vendimeve, a i mori vendime, a i bëri zgjedhje në jetën e vetë. A dini që ka besimtarë të cilët e kanë të vështirë që të marrin një vendim në jetën e tyre? Shpesh nën maskimin, unë po e lej Zotit. Jo, Zoti nuk ka nevojë që t'ia lësh atij, Zoti ta ka vendosur ty në dorë që ta zgjidhësh ti këtë çështje. Ka çështje që Zoti na jep ne në duart tona, në mënyrë që ne të mbajmë një qëndrim, të marrim një vendim, të japim një zgjidhje. Zgjidhja që Danieli do të jepte çështjes ishte a duhet qëndronte besnik deri në fund ndaj Zotit? Pyetja që mund të shtrojmë këtu është kjo: a mund të ketë kohëra në jetën tonë kur ne mund të bëjmë kompromis me besimin dhe mendojmë që Zoti e miraton këtë gjë? Duke parë Danielin dhe jetën e tij, i cili përballet me këtë krizë në jetën e vet, krijohet përshtypja se nuk ishte as pak një krizë në jetën e Danielit. A i thjesht bëri atë që bënde gjithmonë, e kishte të letë prej natyre. A i qëndroi besnik Zotit. Vini re se si Danieli u përballë me sfidën. Shkon në shtëpi, dritare të hapura, portat e hapura, tre herë në ditë, në mëngjes, në drekë, në mbrëmje, binte në gjujë dhe lavdronte Zotin. I lutej Zotit, adhuronte Zotin, publikisht, duke parë Danielin se si trajton sfidën. Të gjithë ne kemi mundësi që ndërsa përballemi me sfidat, udhkryqet në jetën tonë, ndërsa përballemi me çështje të cilat ne i shohim shumë të komplikuara dhe të koklavitura, në dritën e historisë së Danielit, të gjitha këto çështje të koklavitura dhe të komplikuara simplifikohen. Bëhen shumë të thjeshta. Lutuni, mos bëni kompromis me besnikërinë tuaj ndaj fjalës së Zotit, ndaj adhurimit ndaj Zotit. Ai bëri çfarë kishte bërë gjithmonë. Danieli nuk i hapi dritaret për të tërhequr vëmendjen tek vetja ndërsa lutej. Dritaret tashmë ishin të hapura, ashtu që ndronin prej kohësh. A ishte si një libër i hapur, kjo ishte jeta e tij. A i përkulej për para Zotit dhe lutej. Amen. Danieli zgjodhi besnikërinë ndaj Zotit në vend që të zgjidhte favorin e mbretit. Për Danielin, dekreti i mbretit dar nuk ndryshoi asgjë. A i dinte që jeta e tij ishte një mrekulli, një slav, tashmë një kryeministër. Gjatë gjithë jetës tij prej 70 vitesh në Babiloni, a i jetonte publikisht dëshminë e tij si bir i dritës, pa kompromis. A i dinte që jeta e tij ishte tërsisht e varur në duart e Zotit. A i thjesht shkoi përpara Zotit dhe u lut dhe falenderoi tre herë në ditë, siç bënte zakonisht më parë. A i mbeti besnik ndaj Zotit, pavarësisht
vullnetit të një njeriu apo një grupi njerëzish, ndërsa ai përballet me pushtetin më të madh të botës së kohës. Ai na zbulon të gjithëve qartazi që ai njeh një pushtet dhe një qeverisje dhe një autoritet dhe një sundimtar që është më I lartë se çdo sundimtar, se çdo qeveri, se çdo autoritet dhe se çdo ligj tokësor. Alianca dhe beslidhja e Danielit në dimensionin më të lartë ishte me mbretin qiellor. Danieli zgjodhi përkushtimin ndaj Zotit në vend të dekretit të mbretit. Dekreti ishte vetëm për 30 ditë, mendoni për një moment. Për shumë njerëz ata thjesht mund të mos ishin lutur për gjatë tyre 30 ditëve. Shumë besimtar mund thonin 30 ditë, e çaj janë 30 ditë? 30 ditë kalojnë sa hapen mbyll syt. Do marrin 30 ditët e dënimit dhe karantinimit, 30 ditët e mungesës së lirisë së shprehjes dhe lirisë së besimit dhe ne do ta rifillojmë prapë jetën tonë. Kush na e merr neve besimin nga zemra? Askush tjetër. Pra në dritën e këtyre besimtarve, Danieli duket një revolucionar I marrë. Ndërsa nisat përballe me çështjen e lirisë fjalës dhe lirisë besimit në publik, kishte pastor në Shqipëri të cilët thanë, mirë ti bëhet, tani le të merret me gjyqjet, sepse veti kërkoje. Në kohën time të lutjes nisat qaj, jo për veten, po nisat përjetoj dhimbje në shpirtin tim për këtë lloj perceptimi që lidhet me kompromisin që në botën tonë bëjmë me rrugët e kësaj bote, sfidat që kemi përballë dhe devijimin nga e vërteta e Ungjillit. 30 ditë nuk e asgjë, 30 ditë munges lirie, besimi, munges lirie, shpreje, askush nuk është një gjëne ta marrë lirin e shpirtit ti, mund thot dikush, nuk kam pse dal përballë mbretit, nuk kam pse I dal përballë gjykatësit, nuk kam pse I dal përballë komisionerit, nuk kam pse I dal përballë 120 prefektëve dhe sundimtarëve të mbretërisë babilonisë. 30 ditë. Mirë po, 30 ditë për Danielin, ishin 30 ditë që lidheshin me dashurinë e tij, me jetën e tij ndaj Zotit, me integritetin e tij, me besimin e tij. Besimi I tij në Zotin nuk do ta lejonte atë që të ishte asgjë më pak se ajo që Zoti donte të ishte, qoftë për vetëm 30 ditë. Danieli zgjodhi për uljen përpara Zotit, në vend që të zgjidhte për uljen përpara armiqve të tij. Fundja, a nuk është kjo pyetja e lashtë e Biblës? Zgjidhni sot se kujt do t'i shërbeni? A nuk tha Josueu në fund të jetës tij, sot zgjidhni kujt do t'i shërbeni? Sa për mua dhe shpinë time, ne do t'i shërbejmë Zotit. Dëshira e armiqve të Danielit ishte ta rrëzonin atë. Unë do ta imagjinoja se ata do të kishin lënë vetëm nëse Danieli do të kishte adoptuar mënyra dhe fen babilonase. Pra, do ta kishin lënë Danielin, do ta kishin harruar. 30 ditë. Në qoftë se Danieli për 30 ditë do të tërhiqej nga përkushtimi I tij ndaj Zotit. Atëherë ata nuk do merreshin më me Danielin. Në vend kësaj, ai zgjodhi të qëndronte besnik Zotit deri në fund. Ai zgjodhi një dëshmi besnike mbi thesaret, pasurinë, famën, pushtetin, kalimtar të një jetë të sigurt edhe komode. Për Danielin, lutja ishte shumë e rëndësishme se populariteti. Po më dëgjoni? Ai më mirë të gjendej besnik ndaj Zotit dhe të gëzonte favorin e Zotit dhe fuqinë e tij sesa popularitetin dhe pasurinë që mund të ishin të tijat nëse do të bënte kompromis me botën. Ai e dinte se çfarë ishte projektuar për të. Në vend të pallatit dhe zyrës komode dhe apartamentit komod, tashmë përballë tij qëndronte gropa e luanëve. Por Danieli zgjodhi përgjegjësinë përballë kompromisit. Mendoni për një moment justifikime që Danieli mund kishte bërë për të mos u lutur. Sa e sa justifikime bëjmë çdo ditë.
vetëm për të shmangur idenë e lutjes. A ishte 80 vjeç, jam i sigur që ishte i lodhur. A ishte kryeministri i Babilonisë, përveç se ishte i lodhur, ishte i zënë, kishte shumë punë, shumë detyra mbretërore, shumë dokumenta për të firmosur, shumë gjëra për të administruar. Megjithatë, Danieli nuk u justifikua, ai nuk tha jam i zënë. Si shumë besimtarë krishterë sot thonë jam i zënë. Jam plazh ditën e dielë për këtë arsye nuk vin kish. Jam i zënë, punoj edhe i dyti ditë e javës për këtë arsye nuk shkoj në grup shtëpie apo studim biblik apo takim lutje. Apo jam i lodhur, kam punuar gjithë javën dhe nuk kam fuqi që të ha Biblën për të lexuar. Danieli nuk u justifikua, ai qëndroi besnik deri në fund. Danieli zgjodhi besnikërinë mbi lirinë. Dhe kjo është ajo çka unë dëshiroj ta sjell në vëmendjen tuaj, sepse jetojmë në një kohë, në një epokë ku liria është shndruar në kultin më të lartë të adhurimit ndër njerëzit. Danieli nuk zgjedh lirinë, ai zgjedh besnikërinë. Ishte i gatshëm të hiqte dorë nga pozita e tij, ishte i gatshëm të hiqte dorë nga pasuria e tij, nga fuqia e tij, nga fama e tij dhe nga jeta e tij komode, por nuk ishte i gatshëm të hiqte dorë nga zotimi i tij ndaj Zotit. Unë i kam bërë Zotit një zotim dhe unë do t'i plotësoj zotimet e mia në shtëpinë e Zotit. Unë jam besnik. Unë nuk do bëj kompromis me lutjen, me të mbledhurin së bashku. Danieli zgjodhi dashurin mbi jetën. Po kjo kërkon që t'jesh disi idealist, apo jo? Pikërisht këtu merë kuptim çfarë lexojmë tek libri kantikut kantikve. Dashuria është më e fortë se vdekja. Danieli ishte i gatshëm të sakrifikonte jetën e tij, sepse ai e donte Zotin më shumë se donte veten. Kjo është çështja. Në qoftë se nuk kemi në gjendje që të kërkojmë së pari mbretërinë e Zotit dhe vullnetin e tij në këtë botë, ekuacioni është zgjidhur. Paka dishmëria jonë për të kërkuar së pari mbretërinë e Zotit dhe vullnetin e tij, ku konsiston? Duam veten më shumë se sa Zotin. Me Danielin ishte krejt e kundërta. Danieli zgjodhi karakterin mbi komfortin. Amen. Mbi rehatin. Ai ishte i gatshëm të vdiste vdekjen e tmerrshme në gropën e luanëve, por nuk do të sakrifikonte karakterin e tij. Zoti im më ka paracaktuar përpara krijimit të botës. Ai më ka thirrur që të jemi shenjtë dhe ta reflektoj shenjtërinë e tij në rrugët e Babilonisë. Unë mendoj, vëllezër dhe motra, që një nga tragjeditë e mëdha të krishterimit modern është pikërisht kjo. Ne kemi më shumë frikë nga shenjtëria se sa nga mëkati. Ne mund të tolerojmë mëkatin, por kur dikush flet për shenjtërinë, ngrihemi e ikim. Një kishë e sëmur brenda një bote të vdekur. A nuk është drama e madhe e njerëzimit? Danieli ishte i vendosur të qëndronte për atë që ishte e drejtë, thjesht sepse ishte e drejtë. Ai ishte i vendosur të qëndronte për Zotin, besnik deri në fund, pavarësisht nga pasojat. Danieli ishte i vendosur të qëndronte besnik pavarësisht kostos, çmimit lart. Kisha do të ishte një vend shumë i ndryshëm sot, nëse antarët e saj do të kishin të njëjtin lloj përkushtimi ndaj gjërave të Zotit që kishte Danieli. Fatkeqësisht, kemi lejuar që gjithçka e botës të vijë midis nesh dhe besnikërisë sonë ndaj Zotit. Shumica e besimtarëve sot nuk luten siç duhet. Nuk i lexojmë pasazhet e Biblës çdo ditë. Nuk dëshmojmë. Shumë jemi të gatshëm të sakrifikojmë dëshminë dhe përkushtimin ndaj Zotit në altarin e komoditetit, kompromisit, favorit të njerëzve, knajsis dhe ambicjeve së kësaj bote.
nëse Zoti do zgjonte disa Daniel në kohën tonë. E dini se çfarë do të ndodhte? Do të ishte Zoti që ai të na jepte disa burra dhe gra që nuk do të kënaqeshin me asgjë në jetën e tyre përveç se bindjen pa kushte, absolute ndaj vullnetit të Zotit për jetën e tyre. Fakti që ne sot kemi për para syve tanë nga libri Danielit, është dorëzimi në duart e Zotit dhe jo dorëzimi për balë sfidës. Nëse armiqë tanë do të na vjeshin pas neve, ashtu si që erdhen pas Danielit, kam frikë se do t'i dorëzoheshim kërkesave tyre. Dhe nuk do të mund qëndronim, si që Danieli qëndroj. Sot kemi nevojë së bashku të forcojmë njëri tjetrin mbi parimin e lashtë të Biblës. Qëndroni besnik në të vogla dhe Zoti do të jetë besnik. Do të japi mundësinë të jeni besnik në të mëdha. Zoti po kërkon njerëz të përkushtuar. Zoti po kërkon njerëz që të jenë gati. Njerëz të cilët janë të vendosur jo për një kohë, por për të gjithë kohën. Nëse do të përballeshit ju sot me dilemën që marrim nga libri i Danielit, cila do të ishte zgjidhja juaj? Unë dëshiroj t'ju lë me këtë pyetje. Sepse nëse do të vazhdojmë më tej, besoj do të zgjatemi shumë më tepër dhe do doja që të qëndronim këtu, pikërisht këtu. Sfidat që kemi përpara nuk janë të vogla. Aktualisht është e vërtetë që jemi duke përballur me një luftë që nuk është brenda kufive tanë territorial, por që ka një impakt botëror. Jemi duke përballur me Covidin në një dimension tjetër, një dimension të ri. Por a dini se me çfarë po përballemi në vijim të udhëtimit tonë? Me të njëjtat gjëra që u përball Danieli. Po përballemi me vetë natyrën tonë, me frikrat tona, me shqetësimin, ankthin tonë të jetës. Po përballemi me ëndrat, dëshirat, vullnetin tonë, në përballje me ëndrën e madhe të Zotit, vullnetin e tij për jetën tonë. Ndaj kërkohet një vendim, kërkohet merret një zgjedhje nga ana juaj. Vendosni se kujt do t'i shërbeni. Cila është zgjedhja juaj? Unë dëshiroj sot t'ju nxis dhe t'ju inkurajoj. Rruga që kemi përpara nuk është e lehtë. Shtegu është i ngushtë, është i vështirë. Ka kthesa, ka tatpjeta, ka të poshta. E sa më shumë kohë do të kalojë për besimtarin e vërtet, më vështirë do të bëhet, por jo e pamundur. Amen. Në këtë botë nuk jeni vetëm. Dëgjoni se çfarë tha Jezusi. Merrni zemër. Unë e munda botën. Në këtë botë do të keni shtrëngim, por në mes të shtrëngimit dhe sfidave do të testohet besimi juaj, besnikëria juaj, qëndrueshmëria, përkushtimi, dashuria juaj për Zotin. A e doni Zotin të parin dhe më shumë nga çdo gjë tjetër në jetën tuaj? Nëse po, atëherë nuk do të jetë vështirë. Sepse do ta dini se çfarë rrugë do të merrni gjithmonë. Edhe unë jam i bindur dhe jam besim plot që gjithmonë do të merrni udhën e ngushtë, udhën e Krishtit. Udhën në cilën vet Krishti Zoti ju na ka paraprirë dhe ka ecur përpara nesh. Le të marrim një moment dhe t'i lutemi Zotit bashkë. Atë qëllor, unë të falenderoj për këtë fjalë, edhe lutëm o Zotë që frymat e shenjtë të transferoj të çdo zemër dhe të çdo mendje në një dimension frymor, në një mënyrë që të mund të përjetojmë impaktin dhe fuqin e fjalës tënde. O Zotë, bekona ne këtë mbrëmje dhe na jep më shumë nga fuqia e frymës tënde të shenjtë. Lutemi për më shumë nga ty, e lutemi o Zotë që të na trimërosh në vendin e dorëzimit. Jo të hezituar nërsa vim të këty. Jo ndërdyshas, me më dyshje, por të vim, o Zot, me një mend, me një gjithë zemër, dhe të dorëzohemi ty.
Kështu o Zot, ndihmona që vim në vendin e dorëzimit besim plot. Edhe ndërsa që gjendemi përballë sfidave, të qëndrojmë me guxim, sepse dimë o Zot që ti je në anën tonë dhe ne nuk jemi vetëm. O Zot, na mbush me frymën e shenjtë dhe bëj të gjallë dhe të vërtet të fjalë, që sikundër Danieli u përballë me sfidat dhe betejat në jetën e tij, dhe ai nuk të turpëroi ty dhe të zgjedhurit, ndihmona o Zot ne që të jemi en deri dhe jo en turpi për lavdin tënde në këtë botë. Të jemi en të mbushura me frymën e shenjtë, plot dritë. Sikundër Linda tha në fillim o Zot të kësaj shërbese, kur enët prej balte u thyen, atëre drita e vendosur brenda me këto pishtar, brenda këtyre enëve prej balte, nisi të ndriçojë. Ndihmona që të vim tek ty dhe të thyemi përpara teje, o Zot, dhe dorëzojmë tek ty krenarinë tonë. Të dorëzojmë tek ty sistemin e vetmjaftueshmërisë tonë që kemi ndërtuar në këtë botë. Dhe të mund të mbahemi tek ty, vetëm tek ty. Ti je shkëmbi i shpëtimit dhe shkëmbi më i lartë se çdo lloj sistemi vetmbështetësi ne kemi ngritur dhe kemi ndërtuar në këtë botë. Ndihmona Zot që si bitë të dritës të qëndrojmë me integritet në rrugët e kësaj jete dhe armiku ynë Satanit mos gjej asgjë që ai ta përdor në jetën tonë më pas për të turpëruar emrin tënd në këtë botë dhe dëshminë e kishës tënde nga një kishë ngadhënjen në një kishë e cila turpëron emrin tënd. O Zot, na mbush me frymën e shenjtë dhe na e guxim në jetën tonë në mënyrë që të qëndrojmë në këmbë. E pasi kemi përfunduar betejën dhe garën tonë, mund të dëgjojmë ditën e fundit nga ty të lumtë shërbëtori i mirë dhe besnik e ja dhe hyrë në gëzimin e atit tonë. Bekon o Zot të mbrëmje. Në emrin e Jezusit Zotit. Amen dhe amen.